Koha, mirësia më e madhe e besimtarit pas besimit. Jeta jonë është koha, ndërsa koha është jeta jonë. Njeriu është në ditë numëruara, dhe kur ikën një ditë, ikën dhe një pjesë e tij. Koha është një mirësi që na është dhënë në dynja dhe për të cilën do të pyetemi në ditën e gjykimit. Duhet të jemi të kujdesshëm me këtë dhunti që na është dhënë. Kur njeriu në duart e veta ka ndonjë resurs material, ai mundohet ta ruajë në mënyrën më të mirë. Mirësia më e madhe pas imanit është koha. Ajo është kapitali ynë dhe nga ne varet se si do ta harxojmë. Do ta humbim kot, siç thot shumica nga ne, e që është një gjë shumë e rrezikshme për besimtarin. Ata që kanë lexuar historinë e pejgamberit alayhis salam dhe i dinë sukseset e tij, mund të pyesin se si ka mundësi që një njeri nga mishi dhe gjaku të arrijë të kryejë gjithë obligimet në kohën e vet. Nëse analizojmë vetëm një pasqyrë nga jeta e pejgamberit alayhis salam, do të mësojmë se si ai e menaxhonte kohën e tij. Kur shkonte në shtëpi, së pari merrej me familjen e tij, pastaj përkushtoi vetes. Kur dëgjonte ezanin, njerëzit e shtëpisë nuk mund ta njihnin, sepse me gjithë qenien e tij i kthehej krijuesit. Pastaj, gjithë ato udhtime, delegacione, probleme. Asgjë në jetë nuk ju dukej bajatë dhe ai që bisedonte me atë, i dukej vetja se për pejgamberin alayhis salam ishte njeriu më i dashur, sepse i dërguari i Allahut gjithë vëmendjen e tij ja kushtonte bashkëbiseduesit. Pikërisht, i dërguari ynë na mëson se njerëzit të dy mirësi neglizhojnë kohën e lirë dhe shëndetin. Besimtari është i vetëdijshëm për rëndësinë e kohës. Ai kohën nuk e kalon dot, sepse e di se me këtë nuk fiton as në këtë botë, as në botën tjetër. Omeri radiallahu anhu ka thënë: "Urrej të shoh dikë të jetë për tac që nuk punon as për dunja, as për ahiret." Besimtari mundohet që çdo moment dhe në çdo vend të bëjë vepra të mira. Ai është i vetëdijshëm se çdo moment mund ta kaplojë sëmundja apo vdekja. Është i vetëdijshëm se vjen pleqëria dhe nuk ka fuqi për të bërë mirë. Inkurajimi për të larguar nga dembelizmi dhe gjithmonë të jemi aktiv në fushën e veprave të mira është hadithi Muhamedit alayhis salam ku thotë: "Kur njeriu sëmuret apo është në udhtim, Allahu i shkruan shpërblim për atë punë të mirë që e ka bërë kur ka qenë i shëndetshëm dhe ka qenë në shtëpi." Andaj besimtari nuk do të bëhet pishman kur do ta ka pleqëria apo sëmundja, sepse edhe atëherë do t'i regjistrohen veprat mira që i ka bërë kur ka qenë i aftë për t'i bërë. Ibn Kathiri përmend se sahabët kur takonin njëri tjetrin i lexonin surën Asr, duke dashur që të përkujtojnë rëndësinë e kohës. Ai që e humb kohën kot le ta di se edhe koha do ta humb atë. Askush nga ne nuk është krijuar pa një qëllim. Gjithmonë kërkoni kuptimin e gjërave që i bëni. Pse erdha në këtë botë? Pse duhet të bëj këtë? Gjeni kuptimin tuaj të jetës në vendin dhe kohën ku jetoni. Para së gjithash, duhet të kemi qëllime shoqërore, por edhe individuale. Çfarë të bëj unë për fen time? Çfarë të bëj për vendin tim? Çfarë është qëllimi i jetës time? Me çfarë e mbush ditën? Vallë, kjo mënyrë e jetës që bëj më çon në shkatërim apo në fitore? Në Islam, të gjitha ibadetet dhe obligimet janë të lidhura me kohë të caktuar, kështu që Allahu nga ne kërkon precizitet. Është për të ardhur keq që muslimanët sot kanë ardhur në gjendje që të jenë sinonimi pa përgjegjësisë dhe përtacisë. Duhet të jemi të vetëdijshëm se dynjaja është fusha e ahiretit, andaj ta mbjellim atë fushë me farën më të mirë, ndërsa fara më e mirë janë punët e mira që do të kenë vlerat për gjithë njerëzimin. Zoti ynë, na bëj të vetëdijshëm për rëndësinë e kohës dhe na udhëzo ta kalojmë në kënaqësinë tënde. Amin.